Mos i re ti mos i re, se jam e asionit. Nuk është rrë e borë, nuk është gjibokës, është kështu gjaket, shumë me hollë. Po jam mrenë tu, është më ftot mrenë se sa jashtë. Gropat në faqe të zbukurojnë shumë, shumë faleminderit, po unë gjithmonë i kam pas si siklet, nuk më kam pëlqyer asë njëherë. Lagje e parë, ti o të izë kërri me fytyrë. Me fytyrë unë rri në Gjermani. Sa mira e moj, faleminderit shumë. O, si mja bo flokët. Edhe i herë që i shtriva. Që a morë jetë në aty flokët, mos i luj, më i luj se nuk më... Shisi mbohën, shife. Si të duke i mirë që ta... Nova. Po se kam pa unë se si duke t'jo Denizia. Ashtë në i qike mirë, në i qike bukur, apo ma keni gjithë kështu këtë. Me trup kurri, me trup në hon, DJ Tony, faleminderit. Marta sa e bukur qeke, faleminderit shumë. Digj me çakmak. Jo më zemë se dalin prapë ato, ky është problemi, se këto janë ato të voglat që dalin të reja, du më mbi, lesh i ri. I ka se më le pa pun tani, i këpuno. Nine, nine, good, good, shumë. Shumë e bukur qeke, faleminderit shumë. Kujdes mos të prishet modeli flokëve. U prish, qa me bosh, i dhe. I dhe kane, faleminderit shumë. Përshëndetje shoqata atë verbër me më fjerë, përshëndetje. Sa e vjetër kjo, sa e vjetër. Para të eja benziri. Pa. Da menjën me umartu, thot, a kë kë shpinë se erdha. E ke nda ti, po se kam da unë menjën me umartu. Pas ke shumë të vejgjil, dhe i kam të mdhej një të vejgjil. Të ditë parë tjerë. Po mos mi komentoni dhomët, lejni dhomët. Lejni rahat, ju lutëm shumë. Faleminderit për mirë kuptimin. Qau, kalem bukur, emision të mbarë. Faleminderit shumë i nderuar të lishikus një në ndoqët dhe tani. Sa bukur, faleminderit shumë, shtëpir të, hëm. A, është këjtë që e shuri. Në alë të shodë, jo, mos shko. Mi e si yllë, faleminderit shumë. Sa e keqë. Vë i sa kjutë, faleminderit. Mos folë se ti shofin. E, pashole ti shofin. Sytë e bukur i ke, faleminderit shumë. Se s'po delin të vë me e aplaj me ti, po të dilje, ti 24 orë këshënit të këshyrë të vë. E, po lajme se janë gjatë lezeshme në zemë a dalë këtu, lajme mërzisin. A ndavë me në ardhë nuse, jo, nuk të bojë nuse. Ka ke qef marrë në Angli të apaguj gomonën. Po pse me ardhë në Angli, unë me gomonën e a mërhatë këtu? Në gjejë belaja, sa sytë bukur që ke, faleminderit shumë. Ku je bukuroshe, këtu. Dilë para shiko motin, a po, për motin po. Kisha dalë, bojmë virale pastaj, si këto prezentuset e motit. Mikelia me lëbot, së të njofë, po faleminderit. Si të ti më mirë sot, apo dje? Sot më zemra, pse dje? E djesh me ashtë në të kaluar, ka ikur. Presim që sot të bëhet më mirë, nesër akoma më mirë. A e përna i birë, nuk i pi birë ato, s'pi alkohol. Mos delë më lajë se të mërë mësysh o lajë. Bonë pra ma që Allah, më zemë, se i herë që dola atërë në fillim, o smura unë. Mos boni këshu, mos... Ku jetoni, në Gjermani. Do festojmë të dy ditë linje. Po që do festojmë nëse nuk e lëm pa festuar. Si shtri i qenke. Ashtu jam.
Mashallah, plas syri keq. Bravo, të lumt goja. Plas syri keq. Nga je, nga skrapari. Sa e ëmbël, faleminderit shumë. Plas syri keq o zot. Po vrase, po smurë mun, nuk dalë më këtu edhe dini ju... Motra zajminës jeti, kujtë zajminën? A e prek do të tavan në shpis me dorë. Jo, nuk jam ma që gjatë, jo. Të dy në imen. Po ti e gjatë si Gjermanët, jo, nuk jam. Faleminderit, dal, faleminderit. Nuk jam me gjatë si Gjermanët. Gjermanët janë shumë gjatë, unë 17 jam. Pogël. Qënë jam e bukur që kam parë sot. Faleminderit shumë. Sa e gjatë 150, jo, 170. Ma po, po. Derë në shpis, po më dhe më derë në shpis. 170 e shumë e gjatë, shumë e shkurtër, 170 që është shkurtër. Ma mirë këtu atje, ma mirë Gjermani. Që 170 e më tharë, atë më. Kalosh bukur, edhe t'ju t'ja kaloni bukur. Si jeni? Mirë, faleminderit. Në no, gabim që është edhe t'ym ke gësët e gjatë o zemë. Dhe dhe t'isha me gjatë. Se keni parasysh. Kërë i me gjatë, është do gjë duket më bukur.